Me prapavi, jam mas prapavi. Jo, me prapavi, po, shikoj e realitetin sot. Ja, tash, realitetin sot të demanton komplet çfarë po thua, i dashur. Perish, nuk është bërë. Të demanton. Perish. Të demanton, Hovenia tha, e përmeni flakën, Kosova është në flaka, a përmeni kështu? Shpia në flakë, fa që duhet flakë. Të lutem. Njerë duhet flakët shuën. E ka pas fjallin për flakën që për e bojnë moskët e bojnë rrasë. Cilat mund t'je pasojat për si pas të e? Jo, shiko, këtu problem është me parashiku si do të përfunoj java politikën Kosovë. Se? Kryeministri për me gjukimin tim i ka dy zgjidhje. Një, ta reprizoj deklaratën e ti se mere ose leje zgjidhjen, sepse kforin atje kemi me mandat e plot ashtë me... Po ka qenë me matë mandat. Prit, me mandat e plot, po thëm, me prezenc dhe në ushtrim aktiv, edhe me fuqit të tyrat të sigurisë. Emisioni pa që ruajtës. Po, naturisht. Dhe kryetarët e komuna nuk do të mund të ushtrojnë dhe tyrat të tyre për të shërbjur qytetarëve, si që shtënë në fillim. Dhe edhe mishtë, këto do të kemi një përpjekje për takim në Bruxelles. Nëse Kurti e refuzon takimin e Bruxellit... Një takim nuk arriti të ndodhë në Bratislavë. Bratislavë, ishte ajo... Në Bratislavë, një takim nuk arriti të bëhe, Kurti merët... Kurti asë nuk shkoj atje. Nuk asë Vučići, po. Por zgjidhja është në Bruxelli, kanë thënë të gjithë, është pajtuar me 27 shkurt, është pajtuar me 18 mars, 27 shkurt në Bruxelli, me 18 mars në orë, me planin dhe aneksin e zbatimit të marveshës, për zbatimin e marveshës rrugës e normalizimit. Ka ndodhur takimi 2 majt, dhe kemi pasur vëmendje aktive, sistematike të miqvetan nërkomtar në proces, duke e monitoruar situatën. Dhe... Po? Në anën tjetër, kemi parë bashkësinë nërkomtare që na ka inkurajuar që Kosova duhet ta respektoj kushtetutën. Kanë thënë që zgjedhjet janë legale, por u pa që s'kanë legitimitet. E kanë paralajmëruar presidentin Osmani, i kanë paralajmëruar dhe kryetarët. Ushtrojnë i funksionet, sepse situata sigurisë është komplekse. Shohim skenar për ta destabilizuar Kosovën. Dhe këfori edhe bashkësia ndërkombëtare e reduktuar në epitetin tonë që quhet Quint, nuk është i gatshëm që këtë pasiguri, këtë përshkallëzim të situatës, ti jale në barë Kosovës. I ka thënë Zotit Kurti. Nuk i kanë dëgjuar dhe kemi këtë situatë. Nuk i kanë dëgjuar, po e përsëris. Durim, nuk është asë kush kundër kushtetutës, por në një kohë kur je në proces të bisedimeve, në krynë vetit të marrësh veprime, në një teren kompleks të sigurisë, duke di që atje jo në dhe, ka thënë dhe presidentja, pjestar të Wagnerit Rus, pjestar të shërbime ndryshme, me marë thjesht situatën duke thënë se po zbatojmë rande ligjë, si kurse në Prishtinë është manipulim, është manëvrim i keqë, dhe gjëmë është loj me zjarin, Berish, apo i sugjeron kryeministrit ti që të tërhiqet? Jo të tërhiqet, po policia vetëm tashtë porri në... Jo policin, veprimin politik në përpër, veprimin politik nëse nuk tërhiqet Kurti, në apresin zgjedhje. Këto, ta keni me... Zgjedhje në që farë forme? Zgjedhje të parakoshme parlamentare, jo t'ja është zakonshme, sepse zgjedhje të parakoshme parlamentare shihin e kushtetut. Kjo, nëse nuk të rriqet, kjo dje që do të rriqet nga pozicioni i kryeministës, kjo e parashini? Shikoj e terenin sot habitatin e disponimit publik kosovar, të tregon që njerës kanë etje për patriotizm kundër Serbisa, vede. Edhe në sondajet e fundit Kurti, me sildet e ti qovë për qeverizem për mrena Kosovës e me dialog me Serbin, shi që ka pas të rranje të popularitetit. Dhe unë s'po du me besu që kë lunë në si situata ka që ekstreme dhe të damë që për shtetin, jo për shtetin, për shtetin. Pra ndaj, nëse Kurti nuk tërhiqet, kjo një skenar o guzi i dejonave i aty në farë, kontingjenteve tyne,
Far gjus. Me çton funit e këndrej shkret. Okej. Dëgjoj, më nuk vendrej që ato ato. Ja nisë me vendos etiketa tani. Dejora është po bëjmë vendos. Po bëjmë analizë. Dejona është balancia së shmërazi do. Okej. Jemi në mbyllje çfarë parashihet. Është balancia së shmërazi Dejona. Tu përmendën 2-3, po le Dejonën tani se Dejona është nëse kurdi nuk të rrihet. Ske tu mamush me anën e nis, po e përmendën Dejonën. Zgjedhje ose jo, shala. Do të kemi zgjedhje. E kuptuam. Çatë përkasesh përpjekje për zgjedhjen. Shala për juve. Për pjekje pozitive.